Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Dihet se Semi dhe Donaldi gëzojnë një shoqëri të ngushtë për shkak të bërës Zemanit, mirë për pasi Semi u bë pjesë e një prej puntatave të zemër Luana, në rjet fillet komentohaj se ky veprim nuk do t'i pëlqente Donaldit apo bërës. Kjo për shkak të thumbave publik që aktori pati para pakosh me moderatorin Luana Vilca. Mirë për një veprim i fundit i Donaldit, tregon se mund këtë patur një hatërmbetje ndaj Semit, pasi ajo mori pjesë në zemër Luana. Semi ka publikuar ditën e djeshme këngën e saj më të re, të titulluar si Unë, mirë po nuk është mbështetur nga Donaldi. Ai ka qenë ndër të parët gjithmonë që ka publikuar këngët e këngëtares, por as dje dhe as sot nuk ka bërë asnjë postim nga ana e tij. Jo vetëm kaq, por në fotot e fundit të Semit në Instagram vjet re se Donaldi nuk i ka pëlqyer. Detaj që do të thotë shumë në ditët e sotme.